Ja pra, miqë të rezedil, jemi në hapsirën tona e dim se qëfar konsumojmë me Zotin Hajredin. Në fakt, ne me Zotin Hajredin kemi pas takimet të, të shpeshta, pasi stina në të cilën e ndodhe mi vera, ka jashtë zakoni shumë kultura, frutash dhe perimesh, që në të mirë të organizmi duhet të përdorim sa më shpesh. Për shëndetje, ja ku jemi këtu së bashku, Shrede, me tryezën plot. Dhe me volum ma dje. Delë si kur është tina jonë. Mirë, stina e gëzushme është. E ngrot, të jep mundësin, edhe të punojsh dhe të pushosh. Dhe të që se pa, është një stin që dhe punojsh dhe pushosh në verë. Kështu që pa. të gjithat të bëhen. Kemi shalqinin sot, apo jo, është diçka edukshme, por që ne imë munduar që ta kombinojmë, zonjate ifta e ka lidur dhe me, me kulturat të tjera, me pjepër, me qërshi gjithë që do të thotë që frutat i kemi të domozdoshme, e rëzakonisht të domozdoshme për organizmin tonë. Qëfar mund të themi për, për shalqinin? Fakt nevoja për lëngje në abën që t'i drejtojemi si frut ati. Por, besoj jo vetëm nevoja për lëngje. Êshtë një nga frutat perimor, shumë të përqyësh për sezonin. Frutat perimor? Po, po, po perimor. Për sëri? Po, po perime, Zumë mund po, nga bje, Britani. Po, sepse, shiko, <laughs> mund vjen keqë, po këto janë në familjen e kungullit kështu që. kështu që kungulli. Po e... stanoret. është më lart, vin pastaj këto të tjera hmm. më poshtë. Po mirë, kur po, nuk e dim pse i ka mbetur nami për fruta këtyre. Nuk jo, se kemi, si kemi hyrta në studio edhe një, njërë herë të punë. Po në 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 të vërtetë shalqin është shumë i pëlqyeshëm për sezonin, domethënë është i pëlqyeshëm për konsumatorët, pa. për uh, sasinë e madhe të ujit që ka, mm -hmm. të shijes karakteristike mm -hmm. dhe të edhe një problemi tjetër që në fakt është një nga perimet më voluminoze për nga konsumi. Do mm. më thonë, konsumojnë shumë më te për shalqinë se dishka tjetër. Frutat të tjera mm. ose perimet të tjera. Edhe kështë që tjera. i dedikohet edhe për mbajtje se lartë të ujtë, po edhe e, asaj e, aftësis që kanë brunda element të shqyës mm -hmm. që nuk të sillin atë ngopjen e me një hershme ah, të përmbajtjes, dhe më thënë, ka një harmoni përsa i përket lidhjes me mm -hmm. disë të elementve, edhe bëjnë atër shumë të përqyushme. Ekonomin familjare, Natyrisht që duke pas provim shumë me, bie çmimi, ndërkohë ka një shalçinë është suza të tjera tjer, apo po, jo. Në të vërtetë mm. marrin goxha element turshis. Mm -hmm. Nuk është se për, këtë ta lidhim me atë që më qenë se nga volumi edhe të ngopen, po në fakt në të vërtetë duhet vërtet? ta blejnë uh -huh. se ka dhe vlera vërtet. Cilat janë to vlerat, vlerat, vlerat i përmendë? Mund të përmendim në, mm -hmm. mm -hmm. në tre element kërësor, në tre përbërës kërësor, dhe në disa të tjerë shtues, e, po në fillim mund të përmendim që ka vitaminë C, ka përmbajt të mm -hmm. lartë, diku plotëson gati 20% në vëjëve djetore në 100 gram, mm -hmm. po plotëson edhe diku të 17% në vitamin mm -hmm. A. E, ka pas taj përmbajt lart, të lartë magnezit, mm -hmm. mangan, edhe mm -hmm. e, ka dhe gjithashtu edhe element të potasit, të, të përmbajtje se lartë në potas. Mm -hmm. Por, kemi këtu përmbajtje të ullët në kalori. Kjo mm -hmm. mm -hmm. është një favor. Kjo është një favor dhe kjo është edhe sasia që konsumohet shumë mm -hmm. dhe ndërkohë nuk merë kalori. Por, është shquhet shumë edhe për saj përket antioksidantve dhe, mm -hmm. dhe elementve tjerëve qanë. Por shemë, mm -hmm. të shalqini kemi, se thash do themë sa element të shtruar, no. kemi likopen. Në mm. qëse kemi dëgjua në e kemi fort e domatja, kemi oh. fort për, për likopenin. Dhe liko, me qënë se këtu kemi përmbajt e lart të lartë likopenit, do të thotë që me këtu vërtet ja vlenë për të konsumuar vazhdimisht... Ta kujtojnë dhe njëherë për shikuesit të qëfar vlerë ka likopeni për organizmë? Shiko, në qëse flasin për likopeni, likopeni ka një ndikim të shkëqyër në efektet anti-inflamator dhe antioksidant. Dhe është shumë i mirë përsa i përket problemeve kardiovaskulare. Ka ndikim të shkëlqyer në këtë aspekt, mm -hmm. por si antioksidant likopeni është shumë i fuqishëm dhe për. tepër tepër i pëlqyeshëm. Ëh, mm -hmm. kështu që ne nuk mund ta përjashtojmë, nuk mund ta përjashtojmë efektet shëndetësore që mm -hmm. në fakt në këtë periudhë të prodhimit të madh shalqinish që mm -hmm. marrin nga ky element. Mm -hmm. Përveç likopenit kemi edhe një element tjetër, një aminoacid, që quhet mm -hmm. citrullin. Mm -hmm. Kjo citrullina që është një aminoacid merret mm -hmm. dhe nëpërmjet veshkave kthehet në argininë. Mm -hmm e përmend këtë duke duke di çka është mm, këndsora kështu, po nuk me me dy emra. Domethën, çolçin përmban citrulin. Mm -hmm. Nëpërmjet organizmit ton e kthejmë atë në një aminoacid tjetër të nevojshëm që është arginina. Çfarë mm -hmm. funksioni ka ky aminoacid në trupin? Është pyetja më që vërtet kërkon përgjigje dhe përgjigjja është kjo. Arginina nuk bën gjë tjetër veç se rregullon presionin e lartë të gjakut. Pra, është aminoacidi përgjegjes që ndikon në sajtë të transformimeve që je pa në, mm. në organizëm, ndikon në zgjerimin e jenëve gjakut mm -hmm. dhe presjoni i madhi pa. gjakut nuk ndihet. Pra, pra një qarkudim normal i Sa më shumë shalqin shum konsumojmë, të gjitha ta uh -huh. që kanë një presion të lartë të gjakut, do të thotë që nuk e ndjenë më, nuk e, mm -hmm. e kanë më këtë pres, problem. Këtë, problem. Mm -hmm. dhe, dhe imaginoni tani, kur me konsumin e shalqinit zgjerohen në të gjakut, njeriu ndihet me i relaksuar, nuk ka të, atë atë sekëllinë e presionit lart të lartë të gjakut dhe gjithnjë ndihet kjo qetësi. Kur konsumon ta. shalqin, më njëherë ndihet qetësi sepse jep vërtet ndikim të, me shum, të përse më njëhershëm për sa i përket problemeve në zemër, problemeve kardiovaskulare. Me gjuhën e popullit, për shumë të ata që kanë tension të lartë, mund të sigurisht mund të konsumojnë. Mund të konsumojnë sa më shumë shalqin, kush ka tension të lartë të gjakut sepse Kto përbërsh që përmendon më parë, për të mos e bërë tani mm -hmm. edhe një herë, do të thotë që e rregullojnë këtë tension. Po, Dhe forma e rregullimit, për, mm -hmm. për gjithë ata që na dëgjojnë, është se i zgjeron ndër gjakut. Kto përbërsh këta aminoacide që përmbajnë hani, kundike të tjera apo? Sigur. Shiko, tjetër është bërë disa studime përsa i përket me qënë se kemi përmbajtje të sheqerit, e kemi se kemi përmbajtje të sheqerit, dhe... por në fakt është konstatuar nga eksperimente që mm -hmm. janë bërë në kafsh, thënë kjo nuk mund të themi plotësisht këtë, por mm -hmm. nuk ka dhën ndikime përsa i përket problemeve të diabetit, diabetit dhe glukozës. Kështu që është pozitive dhe kjo quhet. Domethënë mund të konsumosh shalqin të tepruar, Pra mm -hmm. do të thotë që në fakt nuk ka prishur sheqerin në gjak. Po. Prishur, çfarë mm -hmm. kuptojmë me prishje? Me prishje kuptojmë kur shtohet sasia e mikrofonit në gjak. Mm -hmm. Në fjalën si kur themi prishur, në një fjalë konsiderohet sikur shkatrojmë diçka. Jo. Prishje e metabolizmit. Pa. Prishje e saj që ne e quajmë normale, që të kesh aq sheqer në gjak sa është e në nevojshme mm -hmm. për të kryer ato proceset që ne i quajmë normale për një qelizë, që i quajmë mm -hmm. normale për organizmin, për të mbajtur tensionin normal, po të flasim me terma kështu të thjesht, për të mbajtur në tezonë dhe për të, të mbajtur edhe në nivelin e shëqerit për diabetikët. Shë mm -hmm. që këtu nuk mund të rekomendonim një konsum të tepërt nga diabetikët, por nuk është se silë në një dëmë. Do më thënë, mm -hmm. shpesh për diabetikët jam uh, uh, këshilues në kuptimin që të ndimit, pa, për të konsumor... nuk duhet ti largohen, pra arsye se mund të konsumojnë këto që rekomandojmë neve, Vahem. mund të konsumojnë dhe se si, natyrisht gjithkusht ndohat për të si konsumuar diçka që është e apo shalçi, dhe sidomos diabetikët kanë një tundim të tepruar në, në këtë po, në mes. Është se kjo varet nga nga të ndaluar nga shumë vërtet. Dhe nga, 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 po, nga kështu që mund të ndalohet diçka, mund të ndalohet vetë gjem fshur. Kështu mund të marrin dhe ndikimi mund të jetë mm -hmm. nuk është mm -hmm. nuk jep ndikime negative, pra nuk ju ashton aty në atë masë diçka tjetër. Mm -hmm. Jo, shalçini është shumë i pëlqyeshëm mm -hmm. për shkak të përmbajtjes së lartë të ujit që ka. Dhe në qoftë të se një ë uh, një organizëm mm -hmm. merr sasinë e nevojshme të ujit. Mm -hmm. Ai do të thotë që ka vënë në lëvizje organizmin dhe është më në funksion. Mm -hmm. Ndërsa kur nuk e merr edhe diabetikët, kur nuk marrin domethënë normalitetin, ato mm -hmm. që quhet normale për të funksionuar organizmi, janë e kanë më problem, pa. sepse vijnë në funksion të gjithë problemet negative që mund të kenë ata për metabolizmin. Kështu mm -hmm. mm -hmm. që ai duhet patjetër të marrë këto dhe në fakt sasinë e ujit mund ta plotësojnë, domethënë nëpërmjet frutave dhe perimeve. Frutave dhe, fruta dhe, dhe perimeve, por flasim në përgjithësi tani, se folëm në përgjithësi si mund të funksionojë një metabolizëm. Po, po. Ne vumre dhe dëgjuam që janë disa elementë janë të njëjtë edhe të përipërë dhe të Shalcini, apo jo? Po, folim për vitamina A, Më të bëjmë në një A, krasim? Po. Shiko, krasimi mm. është, është i tjilë që në faktu të shalcini, thamë që rritës sësi e allikopenit dhe po. të, të piepri nuk e kemi këta sasi. Po. Dukë të shalcini kemi... E, Te pjepri thamë që... Që si kemi vitaminin A më tepër, a? Kishim vitamin A, po, se teprim, po kishim dhe vitamin te piepri, C. Te pjepri, po. Po i kishim në tretin e beta-karotenit këtu. Po. Kështë e këtu i kemi të në tretin e likopenit. Po. Që është... Pikrish, pa të përndaj e bëra për e tjene. Kemi janë dy po. naturat të ndryshme. Mm -hmm. Por, si të qoftë, shalqinje është më i konsumua shumë për nga volumi, për nga sasia. Ne shalqinë mm -hmm të sasisë madhe të ujtë uh, që përmbatë. Po. Por është edhe më hidratuës se sa po. pjepri. Mm -hmm. Mm -hmm. Po, të, sa po të marën Sigurisht. të freskon. Se shalqini e freskon. Megjithatë, shalqini është i larmishëm, ëh, shalqini ne në fakt e njohim me këtë ngjyrën e që kemi Ejj, karakteristike bërn, të këtë të, të kuqe të... dhe natyrën me ngjyrën e kuqe thel, të thellë. Brenda ato. Por në fakt kultivarët e shalqinit janë të larmishëm. Ne kemi diku aty në në botë një rreth 600 deri 1000 kultivar, 1200 kultivar. Ndryshojnë ngjyrat? Ndryshojnë dhe ngjyrat. Edhe pjesa e mund të ketë dhe portokalli ngjyra, pra mund ngjyra. Pra nuk është gjithnjë vetëm e kuqe, mund të ketë dhe ngjyrë portokalli. Uh, vin disa të tjerë që vërtet uh, nuk është ngjyra e kuqe e thellë, por shkojnë nga në të bardh në kështu trëndafilli i qel, domethënë, mm -hmm. por që nuk skuqet asnjëherë, nuk shkojnë asnjëherë si rozë. Vazdojmë të jemi këtu në hapësinë tonë e dim se çfarë konsumojmë, jemi duke biseduar uh, me ekspertin ton, zotin Heredin për shalqinin, si një kulturë uh, shumë e vlefshme dhe e konsumueshme në këtë stinë të ngrohtë ku jemi. Mund të konsumojmë çdo ditë shalqin zoti Heredin? Sa të duam? Ka ndonjë limit për këtë? Shqipër, konsumi shalqirit në fakt është po thuaj se tani në këtë periudhë kur prodhimi është, është i stinës, është i stinës, domethënë mund të konsumohet për ditë ë uh -huh. volumi. Kështu që sasia që konsumon një kjo lidhet në fakt me efektet që jep. Mm -hmm. nuk nuk ka efekte nuk nuk ansore, negative, nuk jep njep njep. efekte, nuk jep alergji, uh -huh. nuk ka efekte ansore përsa, për sa i përket problemeve në veshka e tjera e tjera këtu më radh. Mm -hmm. Do me thënë, njësër nga kjo, sasin e shëqirit mund tjetë, mund, tjet, mund të konsumohet, sa më shumë, do me thënë mm -hmm. shëqirit dhe nuk ka të Edhe nga fëmijët e vejgjën mund të përdoret? Naturisht që kjo është të përdoresh nga gjithë grupë moshat. moshat. Nuk bëhet fjalë për, për transformimit që pëson në organizm, mm -hmm. për mbajtja që thame shëqirit e shumë mm -hmm. rëndësishme. Shiko, jo të gjithë lëndët ne i marim të gatshme, në kuptimin e atyre që ne jemi mësuar të mësojmë ne që grupi vitamina kjo, 1, 2, 3, 4, 5, mm -hmm. këto element, nuk i marim ashtu të gaj, ato transformohen në organizëm. Mm -hmm. Po ne, në qëse nuk qëjmë këto komponime para prake, mm -hmm që ti marim në përmjet, si që përmend, okay. a, aminoacidit, citrullin, mm -hmm. që ndodhet këtu të shalqini, nuk mund të plotsojmë nevoja tona për uh, argininën, që ishte një nga aminoacidet përgjegjës, përsa e përket problemeve të, mm -hmm. të tensionit lartë të gjakut, që mm -hmm. regullon fluksin e gjakut në mm -hmm. organizëm. Tani, ne duhet i marim, shikoj, Në këtë i marrim më mirë ti marrim nga frutat e nga perimet, po, se sesa ti marrim nga produkte të tjera, se po, në këtë këtë lloj vitaminë e marrim nga nga burime. Nga burime nga shtazora tjera. po? Shum, po, burime, për shembull, eh argininën e marrim shumë e marrim nga uh, karkalesat e marrin nga farat e ndryshme. Mm -hmm. Mi po, imaginoni konsumi farave, po imaginoni në këtë periudhë në fakt, konsumi farave një, konsumi këtyre produkteve të, produkteve të, të tjera, shtazore, nuk, nuk është aqë i matë. Aqë i këshilushëm. Edhe aqë i matë. Mm -hmm. Duke e marrë në përmi, ne me qënëse konsumojmë shumë sharqita një, mm -hmm. ne në fakt i plotësojmë të nevojat tona me këto element të mm -hmm. cilët janë të nevojshëm për të plotësuar mm -hmm. nevojat ditore me këto aminoacide të vlefshëm që regulojnë problemet tona si të problemet të probleme të urinimit, të pjesës e veshkave por. të urinimit, por edhe të gjakut, do më mm -hmm. thënë të tensionit të lartë të gjakut ose të mm -hmm. regullimit fluxi po të fluxit të gjakut. Po farat e shalqinit ne mund të konsumohim, sepse shpesher ka shalqin që kanë shumë edhe e këtë të vërtirë. Në kemi diskutuam dhe. dje për pjeprin për farat që ishin shumë të vlefshme. Në fakt edhe farat e shalqinit kanë përmbajt e të lartë të zingut dhe të kalciumit. Mm -hmm por do të kemi parasysh diçka. Konsumohen dhe farat e Jo, është mirë që të konsumohen, se shpeshherë nuk e shpëton dot fakti që Jo, jo, farat e, e, e shkëndijës jo, konsumohen. Këtu një në fakt, do të do bëjmë dy Nuk e kemi qëllimisht. Jo, do bëjmë dy sjarime. Pse konsumon farat nuk është problem. Ëh. Mhm. Por farat në fakt konsumohen dhe veç. Edhe më vete. Edhe më vete. Kështu që në çkuptim nuk kuptimi që ti marrësh jashtë me lug. Jo, nuk ti trajtosh. Ti ti marim, ti pa, si pa, fara ti trajtoj mm. të trajtoj si fara do të marrim të trajtojmë si fara para po ti marrim të trajtojmë si fara kemi këto dy elementë mm -hmm. në fakt konsumi i farave është për këtë përmbajtje elementësh janë shumë i pëlqyeshëm por fara gjithë një lëndë për të dëshiruar për efektet e lidhjeve me problemet tjera që kanë lidhje me veshkat. Mm -hmm. Por, fara të shalqinit nuk janë problem për të konsumuar kur konsumon një shalqin. Që t'i së qarim gjorat më fjesht për... Po, po për të një shalqin. Për, mësën, si që po. kemi edhe këtu në pamin e sot me që ka disa fara, dhe pse i mërë ato fara, nuk është fara e problem, edhe pse nuk i heq. Edhe pse nuk i heq. Pra, nuk paracet. Tani duhet të Pra, gjithë synimi është të prodhimi i shalqimit pa fara. Për mm -hmm. faktin sepse ndjen një sifar bezdie. Si bezdi. Si por në fakt nuk mm -hmm. është problem konsumi i farë. Mm -hmm. Dhe sot në botë, në përgjithësi, pjesa më e madhe e kultivarëve janë pa fara. Dhe në qëse keni parë dhe shalqin në trej, kanë sa fara si të bardha që nuk janë zhvilluar, pa, me gjithsa sa është pa, pa, i kuqë. Mm -hmm. Me gjithë është mm -hmm. ka komplet natyren e ti mm -hmm. në të kuqë, e farat e ti nuk janë zhvilluar. Kjo nuk është edhe një, një hje dyshimi në lidhje mm -hmm. me këta nuk ka lidhje fare me ato që ne i quajmë inxhinieri gjenetike, po, me ndërhyrje po, po. e tjera e tjera. Nuk, nuk, ka lidhje. Kjo ka su. lidhje thjesht me e, teknikat e hibridizimit. Mm -hmm. Pra, janë teknika të cilat duke u kryzuar shalqitë të ndryshëm po. njëri me tjetrin i bëjnë në atë mënyrë që farat e tyra të mos të mos të ketë, ketë sa më shumë fatë një Ose të jenë nga ato të bardhët. Kjo karë vetëm se si rezultat i kërkesave të konsumatorit që të ketë sa për më pak fara. Uhum. Dikur, në që se keni parasysh, shalqit ishin plot, plot me fara. do po, po, të, të duhi shumë për të larguar ato farat uhum. e shalqinit, deri sa ti të ta kishtë të ashtu se të duke si bezdi. Uhum. Tani, kalën uh, pak të kë lëkura, se likoja shalqinit është shumë e njohur edhe e përdorur. Edhe është një kështë shalqini konsumojt i tëri. Ndryshe është... nga pepri. Bëhet mirë. Se lëkurën e peprit nuk e amë do bëhet mirë. Meci. që bëhet liko ajo lëkurën? Bëhet shumë mirë. E vetëm e gjë për të cilën dhukë... vetëm shëjqirë, në Vetëm shaj është në Jo, vetëm e vetëm e për të cilën është për të pasur kujdes, është thjesht të adishë se si është kultivuar shalqeni, me qëllim që ajo që lëkura tjetë të vinë nga një kultivim organik, mm -hmm. që e themin e të ketë pas më pak për mbajtja plera shkinike, pa, më pak për mbajtja plera shkinike, pës... është unë më farë një pesticide, mm -hmm. për së dhe pas taj është shumë e mirë për gjitha të të që është. Ka për mbajtja, Kjo pjesa qërojë, pjesa vetëm të një bërë së lukurës. Dhe bërë një dy sëjarime në lidhë me këta. Mm -hmm. Edhe kur ne e pastrojmë që lëkurën e hedhim, do të këshiloja që mundësisht të mërshin një pjesë nga afer lëkurës. Nga pjesa e gjelë, që po, vjen pak më... Me... Të mërë për ta konsumuar. Ja, pjesa këtu pra, nga e kuqët e ke bërë. do me thënë, ta e kuqëja bashkë me këtë të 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 mundësisht mos ke fare nga jo pjesa ta, e bardhë, po dhe disa tjerë shikoj që e vërtet e konsumojnë. Në fakt, grupi atyre që konsumojnë dhe një pjesë të bardhë, merë element të shqys të shtuar më te për se sa të tjede. Pra na vim të kjo që në fakt, lëkura ka përmbajtet element të shqys dhe të shtuar. Pra na dhe duhet konsumuar. Nuk e di se sa jam i qartë dhe në tefa për të, me qënë vërtet përdoret shumë lëkura në përdoret. Trajtohet dhe përdoret lokura e shalqinë edhe elementet ushqyës të shalqeni, shkojnë duku rritur nga periferia drejtë qëndrës. Mm -hmm. Pa, pa vashësishë se neve në qëndrë duke disi me shish me... Ajo ja, zemra është për Po në fakt, ejti, elementet, elementet ushqyës në fakt vinë duke ushtuar, ushtuar nga qëndra drejtë periferisë, Ose hmm. më shumë ka nga lëkura drejtë qëndrës se sa në qëndrë. Hmm. Se disë... Ja, yeah. I qartë, po, i qartë, se janë të hamë shumë e pashtë që u kesh koptuar ajo me përpara. Jo, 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 bura të hamë më shumë, po, mm -hmm. lëkurën thamë do të konsumojmë, masi është të përqyshme. Po, Dhe pra. e ka vlerë. E vetë një gjë që duhet të bëjmë për lëkurën. Në qofë se një shalqim më përpara nuk është aqe i pjekur sa duhet. Mm -hmm. Duhet që të bëjmë një fërkim të lëkurës. Po. Sepse në fakt, në fazën e parë kura i është i pa ka si një rëshirë të vetën, naturale e ka mm -hmm. lëkura. Mm -hmm. Një fërkimi lëkurës, do të ishte e këshillueshme kur bëjmë fjalë që do të konsumojmë lëkurën për ato mm -hmm. produkte për të cilët e, përdoret. Po. Por kujdesi vetëm do të jetë origjina se nga vjen. Domethënë, e vetmja gjë për të gjithë ata që do të përdorin lëkurën e shalqinit, duhet të dinë në fakt si është kultivuar. Po. Domethënë, mm -hmm. do nga e kanë marrë shalçinin. Domethënë, mm -hmm. e kanë marrë në një bujësi organike, mm -hmm. apo vjen në një bujësi në cilën teknologjia. Po që farë është si e kjo po, bujësia e dytë që të mundë dhe t'ju e dushim të? Shiko, në përgjësi përdore shumë të lera... Jo, një minut, për... po pikërish, më falë të lutem, mm -hmm. zotë Jaredin, se kemi thënë, e kemi përmëndu njëherë, e le të bëjmë të qartë këto, dhe me thëmë për efekt të, tre, të tregut, për rritjen sa më të shpejt, mm -hmm. ka pasëm dhe të tila. Et... Po në shalqy, që duan po, të dalin më shpejt në treg, përdorin nga kjo element. Mm -hmm askush nuk këshilon përdorimin e ti. Pjekje naturale është krejtë. Po pra, askush nuk e këshilon këta. Normalisht nuk duhet të përdoret përmbajtet të tila të lartat të tilinit për të arritur pjekjet parakoshme, sepse në fakt konsumatorje e konstaton. Se e konstaton pas të e shia, e konstaton të ato to fjet e pjeset se nuk bëhat ajo skuqja naturale, totale, si që bëhet në mundinë naturale. Në këtë rast, nisesh për të për të fituar dhe në mm. fakt e ke larguar konsumatorin sepse ai ka krijuar një ide që pastaj të gjithë shaqjit janë të kësaj natyre. Dhe me një fjalë kjo është në fakt dhënë dëm të konsumatorëve. Përdorimin në sasi të tepërt nuk është i pëlqyeshëm. E dallojmë ne. Dhe sjell. Në përgjithësi ta lloj pra, kur e kur e hap shaqjin mm. që është jo, përdorur. Jo, pa e hapur themin se kur e hap. Dallohet ai po. Jo, pa e hapur nuk dallojmë. Të dallojmë jo. neve te shaqjini jo. para se ta hapim. E se nuk është si qërshia që provon një kokur dhe nuk e ble kilogramin. Po. Të kështalqini ka problem blirja. Në fakt, ka, ka shumë të këta që e bëjnë me prov. Shikon. Po. po, ka të rektar që e hapin të o më. Nështë të bënë të këta që nuk kë e hapin. Po, ndoshta dha ajo prova se mund të sjellë probleme, do të qëndruar gjithë ditën shalqinin e dielli, ha, por sjell ndonjë far kontaminimi. Në përgjithësi, jo që realist. Na thoni gjëra për këtë, e keni probleme këtu. Jo, po, po, patjetër. Ju mund të themi diçka kështu konkrete. Në përgjithësi, tregtarët të, të cilët tregtojnë shalqin, Uh, në lidhje me reklamimin se qëfar cilësia mm. është e bëjnë, e hapin një shalqin pa. për të tërhequr ty për, për mënyrën se kemi mm -hmm. këtë loj shalqinin në mm -hmm. treg. Mua në fakt nuk më pëlqen ajo mënyra e, e tregtimit të shalqive në mes rrugës, do më thënë që mere i dhe rrugës. Shpesher dhe me rrug... ka rolca ma dhja? Nuk ka normal. Qëfar kushtës duhet të kënë? Iva, kushtës duhet të jenë në, në, në përgjësi në supermarkete, në dëshandë në frigoriferë, që kanë bazë mm -hmm. të cilët e bëjnë atë mbështjelen ideale, bëjnë dhe prerjen, në fakt duhet që për ka dhe një problem ajo, mm -hmm. se për para duhet t'i lash ato në ujtë ftohtë, mm -hmm. duhet t'i lash shumë, për, tjetër, jash, duhet t'i lash shumë, duhet t'i në mënyrë të shkëqyrë më ujtë ftohtë, pa. dhe pas të t'i të bërë prejë, unë mendoj që ato që e bëjnë këtë punë, e bëjnë dhe këtë pjesën e partë të pastrimit, mm -hmm. të pjesës standardit. pjesës standardit, nësi një shalqin, para se të pritet, duhet pa tjetër të lahet të lahat me ujtë oftot dhe pasaj të pritet. Po, unë kam dhe një pyti tjetër këtu. Por, unë mendoj që shprerja është krejt normale, mm -hmm. trektimin në pjesë të ndara mm -hmm. është krejt normale. Cap. Do më thënë në një supermarket që ka kushtet, ose një po dyqan dërëp, që ka, të të ka kushtet eftohjes mm -hmm. edhe ka ambiente, mm -hmm. nuk ka arsuje pëse më pëse të japin shalqinin pa prerë, në një kohë dhe konsumatori pa. merë vërtet, pa. paguan për atë që merë në koptimi. A shpje, është për familjarin shumë e kërë. Dhe nuk mbesë gjë. Përsa dit mu ta ruaj me të? Dy ditë janë të mjaftushme. Nuk tretohet më shumë. Jo, dy tret dit nuk humbet as një vlerë. Pra bie nga vlerat, nuk ka rënë nga vlerat e Likopenit. Do kemi parasysh elementin kryesor që tham Likopen ne, për arsye se pse pritet dhe ruhet ose pse ruhet në shtëpi vetëm rritet, nuk zbret. Për 2-3 ditë të para nuk zbret. Ai vetëm rritet. Kush është arsyeja? Vazdon pjekja. Nuk kemi ndërprerje. Shiko, asni nuk kemi shalçin të pjekur në fakt. Shalçili nuk ka ardhi tepjekur në Në, në treg. Mm -hmm. Më kupton? A i ka ardhë në kushte pjekje teknike. Mm -hmm. Kur themi pjekje teknike, vazhdo në akoma pjekja, va vazhdo në akoma skuqja mm -hmm. në kushte e shpis, në kushte të ambjenteve. Kështu që nuk bje vlerat pa, për 2-3 ditë të nuk para. Okay. Tani, të mendojmë që në një supermarket edhe për mm -hmm. leverdine të ekonomike, një pjesë e shakqinit është prishur dhe a i këtë pjesën tjetër që është me qëndushme e paketone në zjerë në shqitje. Mund të kemi kështu? Mund të kemi, shiko. Kjo pastaj është tjetër, kjo është pjesë tjetër. Unë do të këshilloja që normalisht shalqitë të prishur të mos përdoreshin. Do më nuk jam për të këshilloja, o nuk jam. Nuk do të dëshiroja që të përdoreshin të prishur. Oh. Nuk, është, nuk, ka, person nuk ka person që përsakton, nuk ka person që përsakton sasin e infekcioni. Uhum. është e pa mundur ti të përsaktosh se sa është infekcioni, sa ka shkuar infekcioni. Dhe ku ka penetuar. Dhe ku, zërja të eftë, këtu del problemi që bëjmë fjallë a i që do të amarë është një person rezistent dhe nuk ka probleme, këtë nuk e di. Po ja, po, për këtë po themi. Mm. Sepse a i që, për... që mund të konsumoj, a mm i -hmm. që mund të konsumoj, mund të jetë personë shumë indeshëm dhe në fakt, edhe për këtë, mm -hmm. këtë që ne e quajmë një infekcion fare të vogël me kërpurdha apo mm -hmm. me kontaminime të ndryshme, mm -hmm. mund të sjellë aty domë shumë të pa, të pallogaritshme. Prandaj një konsum i tillë nuk duhet të, mm -hmm. të ndodh. Shikoj, ne jemi të varur nga ai që trekton. Dhe ai që trekton ne e mendojmë si të monitoruar për nga kontrolli. Mm -hmm. Prapë ne i mendojmë gjërat të gjitha pa, sikur funksionojnë të gjitha uh, në funksionojnë në rregull. Mm -hmm. Ne flasim që bëhet pastrimi para prag, bëhet zgjedhja tyre para prag, domethënë në kuptimin që s'kemë të bëjmë mm -hmm. me të prishur, pastaj bëjmë pa. pastrimin e tyre, larje, flasim gjithnjë për tregtime me me ndarje, Po flasim gjithë një tregtime të brendshme që i bëjnë me mm -hmm. ndarje në pjesë. Pra ne i mendojmë të monitoruara gjithë këto faza, por ne nuk do të këshillonim asnjëherë që të kishim e, shalqit të prishur të përdojnë shumë për këtë qëllim. Nuk unë mendoj që jo. Një vatër? Jo, se një vatër thash, nuk e ketë të përcaktuar se nuk sa në shtrirë, do më thonë ajo, sa sija sa e kërpurdës, sa ka depërtuar sa sija e kërpurdës, e atyre micelleve të kërpurdore, të cilët mund të zgjerojnë, ato rëjnë të tyra atje, dhe ndërko mund të sjelin, sepse po ta shikoj shalqinin me imtësi, ka disa pjesë fiza, fizime, si të vara, si në fakt ato të gjitha janë këshu dhomzat të ndryshme, Fije të cilat mm -hmm. përshkohen që nga lukura deri në cëndër, të cilat mund të transmitojnë dhe zhvillimin e këpurdhës oh, e njëre në tjetër. Dhe s'kemi garanci për këtë Dhe, për dhe për nuk ka garanci për këtë pjesë, mm -hmm. pra duhet të jenë të kujdeshëm. Pra për të zjedhëm një shalqit në tregë, duhet që pa tjetër e para fare duhet të jetë mundësisht mosket pjesë të hapëra vrima e qarja. Sepse do eliminosh, do heqisht të keqen më të madhe. Pastaj vim te e keqja tjetër, nëse është i pjekur apo i papjekur. Si të dallojmë ne? Pastaj vim te këto. Se shpesh e kemi parë persona forma... që e trokasin e me tingullin tak tak. Po kanë janë Ka disa tregues. Po, tregus? po bënim një krahasim me pieprin. Po. Te pjepuri, te pjepri do të jetë tingulli i shurdhat. Mm -hmm. që tjetë i pjekur. Kurse pra, këtu, dot, kurse këtu do tjetë pak. tingulli, do tjetë me duet i thellë dhe do të, të, ketë kom... tingull më të qartë. Të kumboj. Po të kumboj dhe tjetë si i thellë, të shkoj si në thellësi tingulli. Si, ku shkon si kur shkojnë dhe në thelësi. Se i ka zjedur vetë në tregës. I ka zjedur mirë. Ndërsa të pjepri pas taj, të pjepri du tjetë maja e zbutur, uh -huh. pra po ta shtypish majën te pjepri jo, është po, po e, e zbutur, të maja, Te maja dhe të Të shë e maja këtu? Jo, maja e pjepër i kjo shkjo këtu. A, ty Ja, shive se e butë është këtë, po të shikosh? Ja, e shtypë. Po mas një kini shtypë, për juve dhe djeve sot, e butë apo jo? <laughs> jo, ka diçka tjetër kjo, të të themun diçka? Ja, është të fim të tjetër. Ky pjepri ka qëndruar këtu në ditë ditë. Po, dhe në fakt ka, ka vazhduar pjekjen. Dhe sot nuk është për fakt të shtypjeve po, tona, por është pjekur pak po, më mirë. Jo, un, jo, shaka. po po shpjegojmë tamam, mm -hmm. sepse edhe këtë shalqinin mund ta marrësh, po, mund ta marrësh dhe ta lësh në shtëpi disa mm -hmm. ditë, mund mos e presish, sepse në fakt vetëm vazhdon pjekja. Ëh. Mm -hmm. Po të po të flasim realisht. Dhe mm -hmm. Ve e vetmja gjë që mund të bësh është ta kalosh në ujë të ftohtë. Po me qëllim që ti zgjasësh jetën më tej. Mm -hmm. Nëse do, i bën një se si i bani në fshat, i bani në pusë, ë? Po, po sh... ju shumë mirë, po, sigurisht. Po. Nga ana tuaj? Në i bani tuaj. Kështu që në në realitet vazhdon pjekja edhe në shtëpi. Një një nga format është dhe kjo pjesa e bishtit duhet të jetë jo siç janë prerë këto. Shikon, këto janë në fakt të kapur në pak hmm. në pjekje teknike. Po të, të parakoshme. Këto do të kishin pak bisht, pa, dhe në përmjet bishti që thahet e, e dalojmë neve nga jëtharja, e, e kuptojmë se që... Se kjo duke që shtarë, a? është prerë që të pra. mos duket ajo e njomë, se do ketë qënë jeshile kompleta. Pra. Me gjitha të, këto janë forma për të trektuar mundësisht, për dalë sa më shpet në trege, shumë e rarë. E në për të kuptuar dhe ne, apo jo? Sigurisht. Në fakt, kemi thënë shumë për Shalqinin, Naiko i ku ku Likoja e shalqinit. Likoja e shalqinit përdore. Lëngjet pasaj. Lëngjet pasaj. Edhe format e përdorimit, si që ka bërzun zonja tefta me djath, për shumull me në në dhjith. Edhe lëngjë. Edhe sorbeto. e të tjera. Mirë, zotë jare, din shumë falem derit, u a them të dhe gjithë konsumatorve që në ndjeki në gjithë në këtë minutaj me shumë vlerë. Bashë me zonjën tefta, jemi knaqër mjaftë sot, ne për së jemi bashkë, sepse kemi enda për të folur për frutat dhe perimet e kësaj stine. Ju përshëndesim.